të ndershëm që jetojnë me djersët e ballit tyre, nuk do pajtohen kurrë me këtë vendim të Edi Ramës, me cilin a ju thot se vjedhja e tyre nga qeveritarët nuk mund të ndërshkohet. Faleminderit. Të Partisë Socialiste se kuvendi do të bëhet mburoj dhe nuk do të lejoj spakun të arestoj Belinda Ballukun. A duhet drejtësia të përdor, sipas mendimit tuaj, ndonjë shteg ligjor për të vepruar edhe përkundrejt vullnetit të socialistëve në këtë rast dhe si opozit? Keni një thirrje ndaj drejtësisë shqiptare? Faleminderit. Tani duhet të jemi të sinqertë. Nuk ka patur njëri më kritik në këtë platformë se unë ndaj drejtësisë. Por në rast se ekzekutivi me kartonat e krimit vendos të mos pranoj vendimet e drejtësisë, i përket sovranit dhe jo drejtësisë të thot fjalën e vetë. Sepse drejtësia e tëra është një trup, ta marrim 300, 400, 500, sa janë 1000. Të gjitha hallkat tjera janë në duart të ekzekutivit. Në këtë kontekst është sovrani ai që do të ndërhyjë me të gjitha mjetet kushtetuese demokratike për të bërë të mundur ushtrimin e pushtetit nga sistemi pushteti gjyqësor në Shqipëri. Ndaj dhe a do vazhdoj drejtësia të lëshoj urdhra të tjerë për arrestin e Edi Ramës apo jo, unë nuk mund ta parashikoj këtë. Një gjë është e sigurt, që zgjidhja është vetëm në duart e qytetarëve. Kemi të bëjmë me fatin e çdo shqiptari. Kemi të bëjmë me fatin europian, me ëndrrën europiane të integrimit në bashkimin europian të të gjithë shqiptarëve. Ndaj dhe cili do jetë reagimi i drejtësisë në këtë rast, unë nuk mund të parashikoj, por detyra e opozicës, detyra e qytetarëve është të qëndrojë me të gjithë forcën në anën e kushtetutës dhe shtetit ligjor. Isha, ju keni thënë që Edi Rama nuk do të arrëzojnë as drejtësia as ndërkombëtarët, por qytetarët. Por apo komunikoni dhe do të kumunikojë opozita me ndërkombëtarët lidhur me këtë situatë, pra me një refuzim zyrtar që majoranca po i bën arrestimit të Ballukut, kërkesës së spakut në këtë rast. E vërteta është që ne kemi patur komunikim të vazhdueshëm për këtë problem, por fatmirësisht, siç jeni ndjeni, ka patur vizita intensive ndërkombëtare në Tiranë gjatë këtyre 2 muajve të përqendruara kryesisht në këtë çështje. Ndaj dhe shumë pak ka qenë nevojshme, do të thosha brifimi ju, ne kemi bërë atë. Unë po theksoj dhe njëherë. Misioni faktëmbledhës i Partisë Popullore